Karburantet në territorin e Tiranës vijojnë të kalojnë në sitën e task force-ut së ngritur nga Drejtoria e Taksave dhe Tarifave Vendore. Aksioni i cili vijon prej një muaji në terren ka bllokuar pikat e karburanteve që nuk kanë aplikuar për këtë licencë, ndërsa kanë detyruar 64 subjekte të fillojnë procedurat për licencim dhe të paguajnë detyrimet. Nga 82 inspektime na rezulton se janë bllokuar 72, të cilat kanë paguar dhe kanë filluar procedurat sipas ligjit në fuqi 64 subjekte. Të 8 subjekte të cilat nuk kanë bërë likuidimet apo aplikimet pranë QLT-s, rezulton të bllokuar dhe monitorohen gjatë gjithë 24 orëve nga policia bashkiake. Ka raste ku kemi vënë re për shkak të subjektit të cilat ushtron aktivitet në periferi, nuk i intereson subjekti që të zhvillojë aktivitetin. Ka pas raste edhe kanë mbyllë totalisht aktivitetin. Kjo pikë karburanti në periferi të qytetit është e 82-ta që inspektohet, por edhe ky subjekt pati fatin e pikave të tjera dhe u bllokua pasi nuk kishte asnjë dokumentacion që vërtetonte aplikimin për licencë. Ndërkohë nëse subjektet fillojnë aplikimet dhe bëjnë pagesën, ata lejohen të ushtrojnë aktivitetin deri në marrjen e përgjigjes përfundimtare të licencimit të plot. Duke qenë se subjekti ka filluar procedurat me aplikimin, pagesën, e kjo është lënë si lehtësi nga ana e bashkisë për të ndjekur hapat më të tejshme. Deri në momentin e nxjerrjes konkluzion përfundimtar, i plotëson apo jo kriteret për kace. Ky aksion i shtrirë në tre faza, pas daljes akteve nënligjore nga Këshilli i Ministrave që plotësonin ligjin e ri. Filloi me evidentimin e subjekteve të cilat në Tiranë rezultojnë 173 në sistemin e datim taksave, por në të vërtetë numri i tyre është edhe më i vogël për shkak të disa subjekteve të cilat figurojnë në sistem por nuk kanë ushtruar aktivitet tregtar asnjë ditë. Më pas u bë njoftimi dhe pastaj masa shtrënguese të bllokimit të aktivitetit për t'u licencuar plotësisht. Aksioni vazhdoi që gjithkohës deri në pikën e fundit karburanti që ushtron aktivitet tregtar brenda territorit të Bashkisë Tiranë.